Dhe tani për të folur më shumë në lidhje me zbulimin e rastit të parë me mutacionin e Covid në Maqedoninë e Veriut, kemi në lidhje të drejtpërdrejt infektologun nga Shkupi, zotin Fadil Cana. Zoti Cana, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonte. Përshëndetje. Sot kemi mësuar se në Maqedoninë e Veriut është zbuluar rasti i parë, në fakt i infektuar me mutacionin britanik të Covid-19. E prisit të mbërrinte kaq shpejt edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Është diçka e pritshme. Fillimisht do të thotë në fillim do të thotë kur zbulua varianti mutacionin në fakt i variantit Britërisë së Bashkuar, ishte pritshme që do të vijë edhe në Maqedoni. Ajo që sot u tha në një emision dhe cilën e vërtetoi edhe ministri i shëndetësisë se varianti britanik është në Maqedoni, nuk është ndonjë befasi, pasi që ajo mendoj që ka qenë edhe më herët, por nuk ka mundur të detektohet. Unë si person kompetent mund të them vetëm që edhe me gjithë se normal frika dhe paniku shtohet me lajme të tilla senzacionale, cilët normal që për shkak të frikës se mos valki mutacion mund të jetë më i rrezikshëm, nuk do të kisha pas thënë diçka të tillë, por do kisha apeluar që mos ketë as pak panik, pasi që ai variant mund të deri ajo që dihet deri tash mund të jetë përhapja më i shpejtë se sa rrezikshmëria nga ky variant. Pra ju po thoni se rrezikshmëria nuk është aq e lartë në raport me nivelin e përhapjes. Kjo është ajo që po thoni më konkretisht? Po pikërisht ashtu. Edhe mendoj se nuk është ajo që sot e kanë zbuluar në një laborator privat, një klinike private, cila tanë kohës kas lajme të tilla senzacionale, por është diçka e cila mendoj që ka qenë këtu, pasi që njerëzit janë në lëvizje dhe pikërisht ki variantu mendoj se që moti ekziston edhe në Maqedoninë e Veriut. Por mutacioni britanesë nuk duhet të shkakton panikë, dhe mendoj që Maqedoni, mos them se cili do variant të vi, pjesa dërmuese e popullatës veç në një farë forme ka kaluar infeksionin me koronavirus. E qartë, dhe nga një uritu edhe eksperiencia juaj, nëse mund të bëjmë një krahasim mes COVID-19 si cili ekziston të më parë dhe këti mutacionit tashmë të ri britanik, ku mund themi se konsiston ndryshimi? Për moment në institucionin ton nuk kemi një detektim të tillë që të mund të bëjmë një krahasim të tillë. Do të dhënat deri tashme janë më shumë teorike nga ato që lexojmë që vinë nga Mbretëria e Bashkuar. Përveç se asaj që thash që mutacionet që i bëjnë viruset do të thotë më infektiv, nuk janë edhe domosdoshmërisht më të rrezikshme. Kështu që nuk mund të vim në një konkluzion tu nga përvoja jonë flas në klinikën për smundje infektive që të mundet të themi se në çka konkretisht mund të dallohet ai variant nga ky. Ne kemi një numër i cili ka stagnuar ditët e fundit dhe i cili mban një ta them kështu një konstant, nuk zmadhohet, por as nuk zvoglohet. E qartë, ju e cekët disi dhe thatë që nuk është çudi në fakt që të ketë ekzistuar ky lloj mutacioni dhe të ketë qarkulluar edhe më herët në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Mendoni se ka ekzistuar që më herët, shumë më herët, sa më herët, nëse mund të themi diçka të tillë, duke pasur parasysh faktin që edhe personi i infektuar nuk kishte dalë jashtë shtetit? Po personi infektuar nuk ka dalë jashtë shtetit, po me siguri është takuar me dikën që ka ardhur nga jashtë shtetit. E dim që fund vitin kanë qenë normale dhe festat e fund vitit dhe lëvizja sa do kudoj njerëzve ka qenë prezente dhe jo shihej edhe në Maqedoninë e Veriut me ardhjen mos them të gurbeqarve. Por nuk do të thotë që personi nuk ka udhëtuar dhe nuk mundet të mos infektohet nga ky variant.
pikrisht dikush tjetër e ka pas atë variant, por sistemi një shëndetësor nuk ka qenë në gjendje që të mund ta detekton, a pasi që ato janë analiza më të veçanta gjenetike që nuk krijen çdo ditë dhe ke çdo pacient, kështu që ai variant me siguri ka qarkulluar këtu. Mendoni se do të ketë mutacione të tjera në vim? Po mundet, duke ditë që bisedojmë për për një virus në cilin përbajtjen e vet ka RNA, mutacionet janë të natyrshme, është procesi natyrshëm i evoluimit të vet virusit. Dhe kështu që është e mire gjithë kësaj se në vaksinat që janë të shpikura deri tash, mendoj që të gjitha këto mutacione i mbulojnë. Ndërkaq, duke parë shifrat e larta të pandemisë gjatë vitit 2020, si në të infektuar, po ashtu edhe në viktima ditore, a mendoni se janë të përgatitura strukturat shëndetësore në Republikën e Maqedonisë Veriut që të përballojnë një fluks tjetër, ndoshta edhe më të rrezikshëm me variantet e tjera të COVID? Strukturat shëndetësore në Maqedoninë e Veriut e dëshmuan atë që e dëshmuan dhe numrat ishin ato që ishin. Tashtë jem pak shumë i përgjithshëm në konkluzion. U mendoj që në Maqedoninë e Veriut pjesa dërmuese e popullatës veç e ka kaluar infeksionin, pa marë parasysh shifrave zyrtare. Pasi që e dim që ato përherë nuk janë shifra reale, otë në munges të testimeve numrit dhe sasis, volumit të testimeve, o në munges të ta them, kam përshtypjen dhe perceptimi im është se kohë të fundit veç frika ka kaluar dhe njerëzit sikur e marin më shtruar çështjen e infeksionit me COVID-19. Bile, kemi raste të tëra kur në ato anketat epidemiologike detektojmë familje të tëra të cilët veç paraqiten rastin ku ndonjë rast u përkeqësohet në familjen apo rrethin e tyre. Do të thotë e trajtojnë si diçka të zakonshme dhe mundohen që ta kalojnë edhe pa u testuar. Kështu që nëse i kemi krejt këto momente parasysh, një përllogaritje do kisha pas thënë se mbi 40 apo 50% të popullatës Republikës Maqedonisë së Veriut në një farë forme të lehtë apo asimptomatike ka kaluar infeksionin me koronavirus. Zoti Cana, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë bisedë. Ju falenderoj edhe juve për ftesën.